Rikthimi në studio, do të na ndalë në një bisedë të interesante, sigurisht jo të rastësishme, shpeshherë marrim shkas nga jeta e përditshme për t'u referuar diskutimeve me cilat mundohemi të reflektojmë dhe dalim në patë disa vlerave cilat vjen në pikë pyetje. Sikurse në rastin konkret është morali, kemi konsideruar unë dhe vini një trend duke pyetur a ka dalë nga moda morali, por në një formë të trajtuar plot detaje e ka sjell në librin e tij profesor Gzim Tushi. Unë kam librin në dorë. Mirë se erdhe profesor. Faleminderit, të ftesëm, faleminderit. Duhet apo është i tepërt të shpyetja që ju keni drejtuar lidhet edhe me këtë faktorin si e kemi konsideruar ne? Me të drejtë mund t'i konsiderohet një trend duke parë jetën aktuale të Shqipërisë? Shiko, unë besoj që me këto ndryshimet e mëdha që ka ndodhur në këto 25 vjet në shoqërinë shqiptare, është një përmbysje e madhe, është një përmbysje jo vetëm me karakterit politik dhe ekonomik, pra kaluam në një sistem të ri, por është dhe social, por është natyrisht reflektuar edhe në jetën morale të shoqërisë. Dhe keni parasysh që nëse revolucioni në fushën politike dhe ekonomike që nga më i lehtë për të realizuar, transformimi moral ose të themi revolucioni përmbysja e koncepteve morale që ishin adekuate për një shoqëri tonën të dikurshme, tradicionale, supersociale, kolektiviste, në të cilën nuk kishte individ, po kishte vetëm njerëz të futur në turma sociale, dhe ku kishte një moral doktrinarist të hartuar nga të tjerët dhe që duhet ta zbatonte shoqëria në kuadër të betejës për të ndërtuar të ashtu quajturin njeriun e ri, kishte një bluff moral, bluff politik dhe ekonomik total, shijen e të cilit e provuam. Dhe kjo periudha e kalimit nga shoqëria tradicionale në këtë shoqërinë moderne, madje sipas gjykimit tim, edhe postmoderne, po kjo është tema e një bisede tjetër ndoshta në të ardhmen dhe objekti i një libri tim që kam që po punoj, ka sjellë ndryshime, ndërsa ndryshimet në fushën morale kanë krijuar dilema, sepse njerëzit e refuzuan totalisht atë moral të kalbur, të skaluarës, të vjetër, i cili nuk mund të nihilohet plotësisht, sepse duhet dalë dhe këtu që mos jemi nihilist. Shoqëria jonë përveç se ka pasur falsitete morale, përpjekje të sforcuara politike për të ndërtuar morale që nuk i qëndronin, që nuk qëndronin në këmbë, nuk ishin natyral për njeriun, po ishin falsitete, po që njeriu i respektonte se ishte i futur në atë kafazin moral që ishte me kyçin e diktaturës, kaluam në një shoqëri të lirë dhe u krijua ideja që tani njeriu është i lirë dhe duhet të jetë i lirë patjetër, që njeriu trupin e ka prom private dhe mund të bëj çfarë të doj me trupin e tij, që njeriu mund të sillet të ndërtoj mënyrat e tija individualiste të jetes, madje edhe ultra individualiste të jetesës, dhe ky është një gjë shumë pozitive, një gjë shumë e mirë për njeriu. Mirë po u mendua atëherë që meqen që po ndodh kjo gjëja, atëherë s'ka nevojë për moral. Do të thotë njeriu që nga vetë morali, njeriu e krijon vetë moralin e tij dhe s'ka nevojë për rregulla morale shoqëria. Kjo ka sjell këtë lloj kaosi, këtë lloj kakofonie, këtë lloj anarkie morale që ka në shoqërinë tonë, në të cilë... Edhe çrregullime mund të themi, absolutisht dhe çrregullime, Stella, mund të themi, të cilat kanë një kosto jashtëzakonisht të madhe. Dhe nga ai, nga ajo shoqëria në turm, të futur në kafazin e hekurt moral, të ndërtuar nga shteti totalitar, kaluam në një shoqëri pa sistem moral. U duk sikur në një shoqëri liberale, individualiste, nuk ka nevoj për sistem vlerash. Ky është gabimi. Nuk është e vërtet. Sistemi i vjetër i vlerave të skaluarës, ai super solidariteti, super humaniteti, ai super kolektivizmi, i cili ishte një farë mënyre fals dhe e pengon të njeriu në iniciativat e ti, qofte dhe morale, e pengon të njeriu në qofte në ndërtimin e mënyrës e ti të jetesë si pas shijeve të veta, si pas mëndësive të veta, duhet pa tjetër të shoqirohet me një ndryshim pikrisht e një sistemi të vlerave morale. Çfarë është ky sistem i ri i vlerave morale? Dhe pse njerëzit nuk e kuptojnë këtë gjë, po ju duket që të jesh i lirë do të thotë të sillesh si të duash, të bësh ç'të duash, ose në një farë mënyrë të arrim në një nivele të tilla ku duket që edhe gjërat më çnjerëzore janë pranueshme në shoqëri. Dhe praktikisht ne po ndodhemi në një shoqëri përballë jo një kaosi moral, por tashmë po ndodhemi përballë një presioni të fortë të amoralitetit, e cila po shfaqet në destruktivitetin social, në këtë shoqërinë e amullt, ku duket sikur njerëzit janë në shkretëtir morale, s'kan piketa orientuese. Dhe kjo ka bërë që ky super individualizmi moral i jetës e sotshme të na sjellë pasojë sociale shumë të rrezikshme, shumë serioze. Duket profesor sikur mungesa e moralit në përgjithësi merret si e mirëqen. Pra të gjithë thon ku ka moral ai, ku ka moral ajo, pra duket sikur amoraliteti në një farë mënyrë është kthyer në vlerë. Nuk arrit dot ta kuptoj si mund ta shpjegoni në aspektin sociologjik. Unë mund ta shpjegoj dhe kam shpjeguar në librin tim shumë fort këtë ide, sepse unë jam i bindur që nëse deri tani kemi pasur një ide
super sociale për moralin, pra morali është një korniz morale e madhe sociale që e vendos shoqëria dhe individi duhet futet brenda saj dhe ta zbatoj atë. Ne sot ecim drejt një shoqërie liberale, individualiste, dhe kjo do të thotë që morali në një farë mënyre është i personalizuar. Dhe ne këtë duhet të synojmë në shoqërinë tonë. Pra, në një farë mënyre, ka një sistem morali cili bazohet tek njeriu. Çdo njeri ka, themu në libër dhe e kam trajtuar gjerë, këtë kushtetutën personale. Kushtetutën personale morale, do më thënë një tërsi rregullash, sepse ky është morali, është një tërsi rregullash, normash të sjelljes së njeriu në shoqëri. Kjo është një ran që ka të bëjë me individin. Nga ana tjetër, ajo çka na mungon e sot, është që mungon ana tjetër e ekuacionit. Sistemi i vlerave sociale, pra me i fjalë, çfarë do quajmë të mirë dhe të keqë sot? Çfarë do quajmë të moralshme dhe të pamoralshme sot? Cili është kufiri që ndan moralitetin nga amoraliteti? Cili është kufiri që ndan të mirën nga e keqja? Do e vëmë këtë kufi, do e pranojmë, kjo është sociale. Do me thënë, në qovë se unë thashë, unë kam, çdo njeri duhet ketë kushtetutën morale personale, nga anë tjetër shoqëria duhet të ketë një korniz morale, një sistem vlerash që i pranojmë bashkërisht. Ky është problemi. Do me thënë, mos të presim që të na vendos kush, nga kush e presi moralin, ta vërë qeveria, ta vërë presidenca, ta vendosë kuvendi. Pra individual që ne vendosëm në lidhje me moralin. Sigurisht edhe një konsensus social për të pranuar një sistem vlerash, pra çfarë do quajmë të mirë dhe të keqe, kjo është gjë e sotshme. Në këtë kontekst, unë ngulkëm që kemi nevoj që sistemet tona të edukimit moral të ndërtojnë sisteme vlerash abstrakte të njeriu. Shikoni, brënda njeriu të ka fillu, duket si kurendet kafsha. Fakti që ne përbalimi erpasere në jetën tonë sociale me njerës të përbindshëm. Agresiviteti theksuar. Deri tek terrorist, të njerës i kryen akte vandale, të turshme, si që pëndodhemi tani në një situatë shumë të vështirë, do më thënë, ka nevoj që të vendoset një lojë kufiri, ka nevoj që tek njerëzit tanë të edukojmë një sistem të vlerave, e qartë, vlerave umane. Si vendoset kjo kufi, se duket edhe si nocion pak sa abstrakt, kjo pjesa e vendosjes kufive dhe moralit. Si mund të vendoset kjo, si mund të injektohet kjo? Kjo mund të injektohet duke rregulluar së pari ato institucionet të sigurisë morale që kanë çdo shoqëri. Dhe ne na shprishur kjo gjë keq, sepse na janë dëmtuar rënd institucionet bazë që sjellin moralin dhe sigurojnë moralin. Dhe këto institucione morale të rëndësishme, fundamentale, të cilat ne po i neglizhojmë ose nuk po investojmë sa duhet janë familja e para. Familja e para, familja dhe mbi gjithçka. Sepse aty është sistemi i parë i edukimit moral. Dhe ajo që është konsideruar si vlera parësore dhe më rëndësishme, me sa duket ka psuar dhe deformimin kryesor. Absolutisht. Familja shqiptare sot në rrugën drejt modernitetit të saj, dhe procesi është pozitiv, se nuk mund të kërkojmë familjen patriarkale, as familjen tradicionale shqiptare të kohës kaluar. Është tjetër kohë. Dhe kësaj kohë i përgjigjet kjo familje, familja moderne, po jo kjo familja moderne ku të gjithë janë dhënë vetëm pas interesit personal, pas karrierës, pas suksesit, harrojnë që kanë fëmijë, harrojnë që kanë një jetë morale në familje, harrojnë që aty formohen gërmat e kushtetutës personale të secilit, kushtetutës personale morale të secilit. Pra familja, tronditja e familjes është shkaku i parë i deformimeve morale dhe sjelljeve amorale që po shfaqen në shoqërinë shqiptare. E dytë, është institucioni i dytë i rëndësishëm i sigurisë morale, me cilin jam marrë gjërësisht në librin tim, është shkolla. Shkolla nuk është vetëm institucioni dijes. Ne kemi 25 vjet që i bjem fort kësaj këmbane, shumë mirë bëjmë. Shkolla është së pari institucioni dijes. Dhe nuk, ne nuk mund të abim shkollën jashtë kësaj. Po shkolla është edhe i formimit moral. Është dhe i formimit qytetar, i formimit human, parimet e humanizmit, të solidaritetit, të vullnetarizmit, të respektimit të tjetrit, ky drejt tjetri, se s'mund morali pikrisht është i domosdoshëm se është në marrëdhënie raporte me të tjerët dhe me shoqërinë në tërësi. Shkolla merret me këtë gjë dhe i ka kushtuar pak vëmendje, nuk po them as pak. Pak vëmendje çështjes edukimit moral. Po si mund të shpjegohet që një pjesë e shkollave kanë filluar të kthehen gati në spitale psikiatrik në njerëz që rrihen, që vrihen, që përdorin këto lëndë narkotike me shumicë të tjera. Kjo tregon që fundamenti i edukimit moral në shkollë është në krizë. Ekziston, por nuk funksionon siç duhet. Atëherë do të thotë, duhet të ndalemi jo në mënyrë të njëanshme të shikojmë vetëm njërin aspekt të këtij institucioni të sigurisë morale siç është shkolla, po të merremi edhe me këtë aspektin tjetër. Çfarë nuk funksionon, çfarë duhet bërë për të bërë edukimin moral, sepse nga familja në shkollë edukohet ky njeriu që do të isë ardhmë. Është dhe si ka qenë të shkuarën, profesor, ku pretendoi që pas prindërve mësuesi ishte figura e dytë nga e cila merrni një shembull. Sigurisht shembulli, domethënë sidomos një herë deri në moshën e paraadoleshencës, në pubertet, në familje i merr ato gjërat. Dhe institucioni tretë që ka rëndësi për ta mbyllur këtë pyetjen tuaj, janë institucionet fetare. Janë shumë të rëndësishme. Është fjala për ata që besojnë.
Sepse nuk çdo të thotë që ndomosdoshmë gjithë populli duhet të jetë fetar. Jo, mund të jetë jo fetar, mund të jetë ateist, dhe kjo s'ka asgjë sepse ne jemi shoqëri diverse. Është personale, po. Është zgjedhje personale. Po, megjithatë, është një gjë shumë e mirë që një pjesë e madhe e shqiptarëve janë besimtarë, janë ushtrues të praktikave fetare. Kanë orientim të caktuar fetar, musliman, katolik, ortodoks, etj. Etj. Edhe feja, boll të merret me rivalitete brenda vetes, apo me vetëm me probleme pronash apo me ç'a probleme të tjera ka. Të kthej në vëmendje nga aspektet e edukimit moral të njerëzit. Dhe ato kanë një forcë shumë të madhe, sepse feja mund të ndikojë në formimin shpirtëror të atyre njerëzve që janë besimtar. Nëse këto tre institucione të sigurisë morale, të cilat sot kanë probleme, madje janë në krizë, nuk ridimensionojnë aktivitetin e tyre, shëndeti moral i shoqërisë shqiptare do të jetë keq. Duket sikur kjo e fundit që përmendët, feja është akoma edhe më në vështirësi te kjo pjesë, sepse të paktën në perceptimin tim personal, vërtet njerëzit janë besimtarë dhe shumica këtu në Shqipëri janë besimtarë, por le të themi praktikimi në një farë mënyrë i këtij besimi në një farë mënyrë lë për dëshiruar. E imagjino pastaj që të shërbej feja institucionet fetare si predikues moral. E di pse? Sepse ai sistemi i kaluar moral ne na mësoi me ideologjinë e hipokrizisë morale dhe këtë ne e kemi masive. Që do të thotë? Mendojmë ndryshe nga që flasim ndryshe nga që mendojmë. Të detyruar edhe nga situatat, apo jo, profesor? Edhe situatat kanë ndikimin e tyre, sepse në fundit jeta morale... Do i përshtatësh ambientit me cilin ti përbandesh ndonjëherë. Jeta morale është në një sfond të caktuar social dhe është dhe kontekstual. Pra problemet morale që kemi ne si Shqipëri, si shoqëri shqiptare sot, apo dhe si Ballkan, sepse po thuaj aty i kemi të gjitha problemet gati të ngjashme, nuk i ka Europa kontinentale. Rrojmë në një kontinent. Dhe morali duhet jetë kontinental, do më të nemi qytetarë europian. Ne rojmë... E qartë, profesor, edhe i pyetje tjetër, a të detyroj në i farë mënyre rrethanat sociale, që të dalësh për teja atyre limiteve që ti mund t'i kesh vendosur vetës në atë kushtetut personalet moralit. Flasë këtu për shëmbull, për shkak të një vështirësie për gjedhe në i vëndi pune, ose mbajtje në i vëndi pune, për shkak të varfris, për shkak të rrethanave tjera ti, zakonisht kjo ndodh me femrat, por mund ndodhi edhe me meshkujt në forma të ndryshme, ti detyrohesh që të bësh, le të themi, amoral. Jo, unë e pranoj ndikimin e faktorëve material, apo që janë jashtë njeriut, që janë faktorët social, të cilët ndikojnë në një farë mënyrë në orientimin moral të njeriut, apo në gjetjen e rrugëve për të mbijetuar materialisht dhe moralisht në këtë shoqëri. Sigurisht, në kushtet e sotshme ka një problem shumë të madh, shfaqja e këtij njeriut konsumistik, i cili ishte nënshtruar këtij imperializmit material. Ne kemi rrezikun, njeriu i sotshëm ka rrezikun që po mbytet në kënetën e mallrave. Po të vini rreth gjithë mendjen e kemi makina, shtëpia, veshja, luksi, ajo, fustani, kënaqësi personale. Shumë të mira janë ato, nuk i mohoj. Por ndodh që erë pas here, për shkak të zilis, për shkak të ambicies, për shkak të vanitetit, her pas here të njerëzve që s'duan të orientohen në tregun e punës, janë dembel, parazit, vanitoz, të cilët i kërkojnë dështimin e tyre, qoftë material, qoftë moral, tek të tjerët, përpiqen të gjejnë rrugë të tërthorta të cilat të çojnë pastaj tek krimi, të çojnë tek amoraliteti, tek vjedhja, tek korrupsioni, që është një fenomen tmerrsisht i aktual, u tha që do ishte mund në mënyrë metaforike, u tha që është lubrifikant i demokracisë në fillimet e demokracisë për korrupcionin, po ai që nga kanceri në fakt i demokracisë, dhe jo vetëm kanceri material, por edhe kanceri moral, sepse po i mëson moralisht njerëzit që në këtë botë mund të arrish suksesin vetëm përmjet korrupcionit dhe punës së ndershme. Dhe nëse mund të quhet sukses, profesor, sepse është edhe këtu një tjetër diskutim, një sukses momental, një hov i momentit, apo një sukses i cili kërkon të gjitha këto moralet mundet, por që zjatë ndosha në kohë fizike më shumë. Me gjitha të referuar këti diskutimi cilin në qënë në dimensione nga më të ndryshmet, ne si individ, qëfar mund të bëjmë për të ndryshuar, sepse shumë që a njësër problematikash edhe institucionale, edhe politikash të vëndit ku ne jetojmë, të cilat të ndonjë jetë të deturon. Po, s'pojnë për politikën, se pastaj po, nuk është tem tjetër, a ka moral politika? Politika duhet këtë moral. Do me thënë, disa gjëra fillojnë edhe nga forma se si jetoj dhe se si vëndi është i struktuar. Ne si individ, qëfar mund të bëjmë? Unë them që individ... Me ajsa kemi në dorë të ndryshojmë vetë, se institucionet... Individi, detyra para individit është të administroj veten moralisht. Që do të thotë, ky njeriu ka, brënda njeriut, janë dy ndërgjegje. Kini parasysh që ka një funksion biologik dhe njeriu është një qënje biologikisht
që s'ka në ndryshim të madh nga këto gjallësat e tjera. Ajo që është e veçanta ati, është pikërisht që aji ka një loj ndërgjegje, një loj vetë ndërgjegje të brëndshme, me të cilin e ndërton mardhënjet, me të cilin së pari ndërton mardhënjet me vetën e ti, dhe më dhe mbron dignitetin e ti, vlerëson personalitetin e ti, ajo kushtetuta morale, personale, gjithash, ditë ndërtoj mardhënjet me të tjerët. Shikoni, në librin tim kam ngulur këmbë, sepse kam shumë frikë që kur bëj moralizime për moralin, ka rrezik që njerëzit mund mos besojnë. Është një sociolog shumë i shquar, Ralph Dachrendorf quhet ai, në librin e tij e kemi edhe në Shqip, për fat mirë, dhe ai thotë një njeri mund të bëhet i moralshëm kur di të luajë rolin sipas pozicionit që ka. Më lejoni ta theksoj pak të gjë. E dini çdo më thënë të luash rolin sipas pozicionit? Do të thotë që nëse je prind, quhesh moralisht i mirë, nëse di të luash rolin e prindit. Pra ti je prind për fëmijët e tu. Në qovë se je bashkëshort, duhet të luash rolin e bashkëshortit. Në qovë se je në punës, apo the moralin e në punësit, me qënë që kote fundit, dje par dje, ka thëmë prokurori që do të ndëshkohet, si tu është korupcioni i administratës publike. Po, sepse që ti jesh në punës, i moralshëm, nuk do të thotë që duhet të jesh gacmus seksual, që ty është i pamoralshëm. Jo, duhet të luash rolin si pas pozicionit, si shërbëtor i administratës publike. Do më dhenë, tërë sistemin e parime që duhet, që ti jesh politikan me që ju e thatë pak, morali politikani të është të ditë të luaj rolin si politikan. Në që se politikani losë rolin dhe si shtu dhe si ashtu edhe shikon interesat e ti dhe futet në rjetet të ndryshme pasaj dhe nga të rrët, këto e cënojnë në rëndë figurën morale të njerit. Pra, në që se duham të përsosëm i morati, ju një një gazetar, do luash rolin të në si gazetar, po them një nga këto, po ti këdhe rolin si njeri, rolin si bashkëshort, kur je i martuar, rolin si prind, kur ke fëmi, rolin si qytetar, kur je në komunitet, rolin si bashkëpronar, qarë kjo e dajo i palatit ku jeton. Nëse i regulojmë të gjitha këto komponent, të cilët në gjajnë, nuk janë të vështirë për t'i realizuar, mjafton që njeri u të ketë një busull të orientimit moral, të ketë një busull me cilin a i do të udhëqët në ti. Profesor, ju falenderojmë shumë. Falenderit, Gëzim Tushit edhe njëherë që fletë pikërisht për këtë çështje, megjithëse nocioni kur thua morali është i gjerë dhe duket si abstrakt, por ne u përpoqëm që ta shpjegonim më së miri me profesorin. Kuptuam që morali është në modë, vazhdon të jetë, por duhet ne ta përfitim këtë tendencë. Kjo ishte pak a shumë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve, faleminderit. Profesor, do të presim me kënaqësi edhe librat e tjerë, cilët je duke shkruar, gjithmonë në gatishmëri. Do të shkojmë një herë në një hapësirë publicitare apo për të falendëruar sponsorat. Publicitet